A do t'i Unë nuk kam marrë shpifjet e tuaja me brekët e femrave që më ke akuzu mu. Që sikur të hysha unë me tendencë aty, ti s'di gjë që kam bërë në banjë. Se muhabetet e tua janë deri te rrobat e banjës dhe çarçafët. Po normal se nuk jam unë si surrati jot që edhe manjak, manjak dhe kjo më ndjek ngjyrën e lëkurës edhe këto. S'jam unë fytyra jote. Jam Greta unë, kam një fytyrë tjetër. E ke treguar. Po e tregon në çdo moment ligësinë që ke brenda. Rogerti. Po e tregon. E more ti zarfin e zi, jo ne. Jo, ju e morët. Ju e morët. Ti e more. Ama unë jam aq e fortë. Po normal që e mori zarfin e zi. Kërkoi Stelina me dashamirësi, kërkoi falje tha skuadrës. S'ka shanse. E kur? S'ka shanse, deri sa të vdes. Ja, do të pyesin opinionistat. Nuk kam, nuk kam asnjë lloj gjoje. Nuk të kam asnjë lloj gjoje. Kush ta bëri blozën ty, Rogerti, do të thonë. Të dy bashkë. Po normal, ju zarfat zi, ju do vazhdoni se se njifeni për ndonjë gjë tjetër në shtëpi, a kupton? Kështu që e dija shumë mirë që ju të dy. Ti e përcakton se për çfarë jemi ne. Ti po ka përcaktu vllai i madh, oj motër. Motër, po. Kanë ardhur disa zarfe për ju. Mirë, motër. Po pra. Po e the ti, ka mbaruar muhabet. Po normal. Unë jam çdo çdo javë të lobotim, po vetëm forcon. Ti xhaj kishe të prishur. I the dhe Inës Zarit që prishe lojën, Ina është Ina është zonjë e dedikuar ndaj një personi që quhet Kesi. Prandaj e shajte ofendove deri tani. S'e shajta. Bravo, nëse për diçka të përgëzoj që Inën e përdore. Shkela synin në rregull është ajo. Bravo. Pastaj po bashim lojë. Ajo tha po, do vi, pastaj thoshe unë do vi, e he. Po, ti po. ishe tralala. Po, thjesht unë po zbatoj Zarfi zi, nesër do marrim ndëshkimin. S'ka problem, s'ka problem, unë jam shumë e fortë. Duku bukur që kur del spak të presin i fejumi. Që të marrin masën e unazës ta marrin nga gishti mesi ta bëjnë. Do mblej dhe një tjetër, do mblej dhe një tjetër, se i dashurim me blen, mi plotëson dëshira, ça ka të keqe këtu? Ça ka të keqe i dashurim, për mu bën çdo gjë edhe po unë bëj për atë, çdo gjë, ti ça halli ke, ti ça halli ke, i dashurim bën unaz, ti ça halli ke, jo, ti ça halli ke, Mos është mesazh i keq ai te gishti mesit, mesazh nga ana tina. Ti ça halli ke, në qoftë se mua më rrin e madhe, unë dhe mbaj ku të dua unë. Ti s'e mban fare, ti ça halli ke në qoftë se dashurim bën edhe dhurata tjera dhe masa dhe gjitha. Ti ça halli ke, Xhaxhi Gerti, ti ça halli ke. Mos është mesazh shkatërruese për ty. Ti ça halli ke, ti ça halli ke. Absolutisht asnjë lloj, se ai nuk do vinte fare me unazë. Respekte. Kështu që Zoti, Zot që takum, shifna nesër. Shumë bukur, ti tani qepe edhe kaq bë ti, se nuk je. Me Inën mos u merr pra. Me Inën, me Inën merrem sa herë du se ajo vezë. Veza rrihet kur të demi ne, Jepi vëmendje ti Inës, Ina të nejtë si zonjushë këtu, ti vazhdo. Veza hapet edhe rrifet. Jepi vëmendje Inës, se si jep, jepi. Veza, veza, siç han Ina vezë, siç Ina sot donte se s'bën vezë. Jo, hahet kur të duash vezë. Nuk ka asnjë lloj gjë tjetër të keqe. A dëgjon veten çfarë po thua? O Ina, për vezë po flas. A dëgjon veten çfarë po thua? O Ina, nuk po flas fare për ty, po flas për vezë. Kjo e merr serioz, a kupton? Jo, unë thash. Ç'të keqe ka të hash vezë, veza ka proteinë. Po pra, të bën shumë mirë, të sugjeroj të hash edhe ti vezë. Po dhe unë e ha vezën, edhe unë e ha, edhe e re, edhe ha kur dua unë. Tan, tan, ka kry punë kjo. Po. Është out kjo fare. Përndjeku dhe Inën si unë. Edhe unë e ha vezën edhe e edhe e ha kur të dua unë. Bëftë mirë. Shumë bukur, kaq. Kjo përndjekja. Mirupafshim. Po s'bëjmë o kështu budalliqe. Hajde prapë pas një ore. Mëso ca fjalë të reja dhe hajde prapë më thuash. Sa kaq mbaj dhe mend. E hongra që me atë. Me mirë që tha. Po, e? Po. Dolem prime. Edhe po. Opinionistat tanë. Po. Ja.